ka në nënkuptën fundi sovran edhe a është kjo që zeka e përmendi apo po e thjeshtëson pak si te, për që veç bërten kompetencët e okupës në një organ tjetër në një zyre brenda Krye Ministrisë? Uh, unë fillimisht kisha më ndërlidh pak ka shumë e prejk një element cilën parafolësit nuk e prejkën, uh, te pjesa e Agencionit Kosovar Privatizimit problemi kryesur nuk është vetëm privatizimi, është edhe mm -hmm. procesi likuidimit. Përshamullë shumica e ndërmorjeve të cilat jom privatizu, ato kanë pos edhe obligime ndaj të tretve. Dhe është një proces që ka fillu, ju ka dhe një kompanije dhe lojdit ta krye procesin e likuidimit, dhe ajo si kompanijë dhe thot nuk e ka krye këtë proces. E, Pretendimet ndaj Agencionit Kosovar të Privatizimit për gjitha pronat të cilat janë privatizu janë shumë të mdhoja dhe nuk është bë asë një her një analiz në Agencionit Kosovar të Privatizimit lidur me detyrimet kontigjente. Aty janë shumë a shumë të mdho sa so që edhe kret fundi privatizimit me unë bledhë nuk do të ketë mundësi me i pagu detyrimet kontigjente të cilat do të rrjedhen si rezultati kërkisav që i kanë ndaj ndërmorev të cilat janë privatizu. Element tjetër të fundi sovran e kanë potencu... Nërko këto e tencu... kjo është pjesë nga programi i vetë vendosi se si ata e shojnë fundin sovran dhe parashit që ti merë në më asetet strategjike këtë përgjësi ekskluzive për investimet në trep që kek telekom post Agencia Kosovare Privatizimit do të shuhet, asetet e saj i kalojnë fundit i cili është fund investuës dhe instrument i zhvillimit industrial. Një që të vazhdoj një thjesht cituva për programit. Po, është e vërtet që e kanë para po mirë, po kjo nuk ka asë gjëtë matëshme. Mm -hmm. Ne si ekonomes, ne nuk mund të themi se është diçka e matëshme për arsujë se ë, gjitha pruna cilat janë ato janë asete, do me thonë të asete të cilat janë ju likuide, janë asetë afatxatat të cilat nuk mund të gjenerojnë të hyrat të reja. Mirë po, mënyra e sistemi të programit qeveres të cilin e ka prezentu është një program kryesisht i cili është i orientu vetëm dhe të shpenzimeve publike, jo diçka që kryan të hyra. Nësë ne analizojnë bugjetin e vitit 2021, ju jo e tha që është 2.4 miljard, mirë po 2.4 miljard janë shpenzimet publike ndërso të hyrat janë nipik, 1 miliard 800 miliard, që vetëm bugjeti cili është miratu është 570 milion minus. Ne kemi një bilans trektor për shamëll në vitin 2020, i cili është kemi një deficit trektor prej 2 miliard e 840 Edhe rrëtë shpenzimeve publike, edhe skemave sociale dhe mund të flasim. Thjesht, si pyetje, a është ligjërisht të bëshme edhe ekonomikisht a mund të kjetë direkt ndikim në teren nëse AKP këpë e ashuhut edhe fundi sovran themeliur? Po kjo është që me thonë nëse ne analizojme politikat programore të cilat i ka bërë qeveria vetë vendusje, dëmonja kryesisht politikat të majta, të cilat janë kunder privatizimit, edhe kjo ndikon dhe mund në aspektin ekonomik, nuk mund të them se mund të kesh zhvillim ekonomik në përmjet këti fundi sovran për arsye se është diçka hipotetike, është e pa maqme, dhe nuk kemi asë gjithë maqme që mund të konstatujmë se a kanë të drejt, asë kanë të drejt. Ne mund të themi për shambull të pjesa e bugjetit, shambull në vend që në programin që veres të jetë kri ndryshimi politikë, Kole, ndryshimi politikave të atimore, si ti krijojnë, si ti rrisim të hyrat. E kemi një bërçë publik, prej tash në tre mujorin e parë 2019, është rrët një miljard dhe 600 milion. Kemi do mënë shumë gjëra negative në aspektin e shifrave. Nëj nuk mund të konstatojmë dhe tëtë të në bostë për mua, për shambëllë, si profesarë, për mu është diçka, do mon, kjo që parashit në fundin sovran është diçka si një fontone dëshira, mirë po ju diçka e realizushme, okay. sepse një ekonomistët një flasi me shifra, me numra, Ashtë. me plane, a fatë gjata, me objektiva. Për shemëll, qka është më e rëndësishme që është prit nga kjo qeveri, është prit që s'pako bile këta që i fitun, të thotë sepse qytetarët i kanë votu, 50.28% që gjatë programit qeverist a kete dhe si objektiv kryesor strategjin e zhvillimit ekonomik që asë një qeveri ma erët nuk e ka bo. Nuk kemi do mona si shtetë, nuk kemi strategjin nacional e zhvillimit ekonomik. Pra ndaj këto janë dhe kryesore që ne mund të konkludojmë se a mund të i realizojmë investitorët e huaj të vind të bindim që të vind të bojnë investime, sepse ne nuk mund të kemi zhvillim ekonomik me shpenzime budgetore. Edhe plus gjësë asoj, edhe gjitha shpenzimet të cilat janë parapon, nuk kemi mbëles nga të hyrat publike, që është një deficit bugjetor mjaftilor. Edhe kur flasim për të hyrat publike, shpesh e themi këto, edhe kur nuk i kemi shifrat e sakta, e themi me automatizm që dogana është ajo që që mbush bugjetin e Kosovës, keni qenë kodë gjatë në kry të ati institucioni, por po shkojmë pak për te, po flasim për diçka që mund të ndryshoj pejsajin ekonomik